Përshëndetje miqë e misionit Udhëve. Vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović, sikur se shumë vrasje të tjera. Politikanët serb përmes propagandës dhe shërbimit sekret BIA po mundojnë që tua faturojnë shqiptarve përkatësisht njerëzve me ndikim politik në Kosovë. Njëjtë kishte ndodhur edhe me rastin Martinović e rastin Panda, ku shteti serb i kishte sakrifikuar qytetarët serb duke munduar që shqiptarët i paraqesin vrasës para opinionit të ndërkombëtar. Fillimisht, ndjekim një kronologji të shkurtër ndër vitet të propagandës antishqiptare serbe për të rikthyer me faktet e siguruara nga gazetari Hysni Demaku për vrasjen e Oliver Ivanovićit. Shuzojnë barikadat për një farë luftën politike. Mitrovica e Mojgrad, rogjen sëm tamo. Predsednik je pomenuo Milan Radojičić, što mene zabrinjava iskreno. Sam pet dana. Ne gënjejmë që të mashtrojmë veten, të ngushëllojmë të tjerët. Ne jemi të shtrirë me dëmshuri, të shtrirë nga turpi, duke inkurajuar, duke fshehur mjerimin tonë. Duke gënyer për ndershmëri, ne jemi të gënyer për liri. Gënjeshtra është një lloj patriotizmi serb dhe konfirmimi inteligjencës tonë të lindur. Ne jemi të gënyer në mënyrë kreative, imaginative, shpikje. Gënjeshtra është një interes i shtetit serb. Është një gënjeshtër në thelbin e një serbi. Propaganda serbe kundër shqiptarve nuk është diçka e re. Si përpjekje modelimit dhe manipulimit, ka histori shumë të vjetër. Jo rastësisht, njëra nga organizatat më të famshme terroriste serbe, të cilin e ka themeluar APIS-i para luftës dytë botërore, është ka pasur emrin Dora e Zezë, Crnarunka. Pra këta kanë atë konceptin e vrasjes natën dhe të vajtimit ditën. Konsulët evropian kanë dhënë dëshmi që nga viti 1910 e tutje që propaganda serbe ka krijuar manipulimin e opinionit duke paraqitur viktima të rrejshme, gjoja për vrasje dhe maltretime nga ana e shqiptarve. Kjo propagand kulminacionin e pati arritur në periudhen e Miloševićit. Një ndër viktimat ishte Gjorgje Martinović, një serb 56 vjeçar nga Gjilani. Sigurimi shtetror serbat bot kishte përgatitur Martinovićin që të fajson të dy burra shqiptar se gjoja e sulmuan gjatë kohës sa ishte duke punuar në arën e ti dhe si pasoj e dhunës imbeti shishja qelqit e thyër në prapanicën e ti. Kohë si njerës me të liveti smuta me një shishë tu i thartë a i lëndohet prapanic vetë. Dhe akcidentalisht i thehet ajo, dhe a i ka dalje nisët me dalë në rrugë, për di qa me bon vetë, gjinët rosti, e qojnë spital, e këshyrin qa ka ndodhë, e bartin Prishtin në spital. Por analizat mjekësore pas 5 ekspertizash të ndryshme në botë dhe ish Jugoslavi, vërtetuan që Gjorgje Martinović ishte lëshuar në akt vetë homoseksual që të vetë knaqej. Prokurori publik ishte dhe një përfundim me shkrim se ishte rasti vetë knaqësimit me shishe të birës. Do më thonë, natë vërtetën e kemi marrë vesh me një herë. Ne e kemi komuniku, unë e këmë qenë a i cili gazetarve me një rast ju këmë thonë, rasti Martinović është ndryqu, është në pytje, vetë lëndimi dhe s'ka këtu kur farë prapavia s'ka në shqiptarë të lidhje me këta.
Propaganda serbe në këtë aspekt është e pa skrupull, është e pa fytyrë, është e pa kompromis, dhe ju rol ka pas sukses edhe në opinionin ndërkombëtar, ashtu që edhe kjo nximje i mazishit të Kosovës dhe të shqiptarëve në çarqet evropiane në një pjesë të madhe është produkt pikërisht i propagandës serbe. Por këtu nuk përfundon gjithçka. Ky ishte vetëm fillimi i sakrifikimit të qytetarëve serb nga shteti i tyre, duke i përdorur ata si viktima të propagandës antishqiptare. Vitin 1997, pa kohë para fillimit të luftës në Kosovë, shteti serb sajoi rastin tjetër, por kësaj radhe me një numër më të madh të viktimave. Ky rast njihet me emrin Panda, i cili kishte ndodhur në qytetin e Pejës 17 vite më parë, kur 6 të rinë serb u vranë në kafeterin me po të njëjtin emër. Aso kohë, shteti serb fajnua hodhi shqiptarve duke burgosur me 10 qytetarë të Pejës e duke i maltretuar në format më brutale të mundshme. Jumë konë gjumë, si sa konë ishtë gjumë, ora 5 me njëzit, me shoqe, me djallë. Jënë hi më randa, që është dina ta me hi, në gjumë jumë konë. Për njerë më kanë marë më kanë idhë, edhe më kanë bajtë në komë, jonë, në kërë, deri të bazeni, pishina Karagoqit, kështë aty. Aty më kanë shtime me dhunë në kërë. Më kanë qu në polici. Edhe kanë fillu ato maltretimet, pyetjet e... Më kanë marrë pyetjen një 3-4 orë në fillim, nuk ka pas maltretime gjatë kohës të pyetjes. Më ka thënë, okej, e drejtë e jotë jashtë me pranu, po na e dim që jo keni kry vrasjet. Keni marrë në qavë 6.000 serbë. Nuk om ditë që ka qeni arrestu mas Beshiri, as Zhevdeti, as Agroni, as Gazmendi, as Behari, nuk om nuk om ndjeni. To grupit në gjohet se unë kom marrë pjesë aty dhe kom jep urdhën këty në kolegëve të mi, që as si kom njoftë, as kur si kom... Po, në kanë shtime në shkru dokumenta blanko, që një kohë ka shkruhe që ke marrë pjesë në luftë, me pas me urdhën komandantit zonës në Dugagjinit, i mi shku në Pejë për me kry vrasin. Në Pejë edhe më hakmarë ndaj serbe për shkak vrasje pjesarve të qëkes. Por qytimi ka qenë që e kena në zonë gjoja në park atje të Pejës, e kena në zonë me në dy bombe. Edhe për që të dënohet që ka shko. Por edhe në këtë rast, pas shumë viteve, e vërteta filloj të dalë në shesh. Ka qenë vetë kryeministri serb Aleksandar Vučić, i cili në disa raste ka lënë të kuptohet se kjo vrasje është kryer nga vetë shteti serb. Lideri i iniciativës qytetare Serbia, Demokracia dhe Drejtësia Oliver Ivanović u vra më 16 janar të këtij viti. Po bëhen gati një vit që nga koha kur ka nisur hetimet për vrasjen e tij, por që deri më tani nga institucionet përgjegjëse nuk janë dhënë detaje. Ekipi emisionit Udhëve ka siguruar informacione se në bazë të ulumtimit që është duke u bërë në lidhje me këtë vrasje, bazuar në dëshmitë e dëshmitarve, urdhri për eliminimin e Ivanovićit është dhënë në Beograd dhe se dyshohet se këtë urdhër e kanë dhënë politikanë me ndikim të madh në Serbi. Madje është duke huetuar edhe një njeri shumë i afërt me politikanin tashmë të ndjerë Oliver Ivanović. Për më shumë detaje ndjekim pjesën e dytë të ulumtimit. Propaganda anti-shqiptare e serbëve nuk përfundon me këtë rast. Rasti fundit është vrasja e politikanit serb Oliver Ivanović,
i cili u vra me ngjesin e 16 janarit të vitit 2018 në rrugën Sutjeska në verit Mitrovicës. Ivanović ishte sulmuar edhe me herët nga personat e banjor, të cilet edhe i kishin djegur veturën e zyren e ti. Por, asnjëherë politikani tash me indjerë nuk akuzoi shqiptarët për sulmet që ju bën. Madje, pak dit para ekzekutimit të ti me 12 janar, a i kishte folur për sigurin e brisht në verit Mitrovicës në një intervist për agjensinë e lajmeve Sërna. Gjendja ka ndryshuar për të keq, po mbi zotron ndjenja e frikës dhe kërcënimit tek populli. Nga qindra njerëz me të cilët kanë biseduar, asnjëri nga ata nuk e la pa e përmendur çështjen e sigurisë. Por të kuptohemi drejt, ata nuk friksohen nga shqiptarët, por nga serbët, nga banditët dhe kriminalët lokal që ngasin xhipa pa targa. Droga po shitet në çdo cep, çdo prind po e vuan këtë fakt. Ka pasur krime të këtilla edhe më herët, por njerëzit nuk silleshin sikurse tani. Gjithë këtë situatë, policia po e vëzhgon pa reaguar. Kështu që qytetarët po ndihen të pambrojtur, ani pse në veri të gjithë janë njerëz tanë, serb. Në bazë të informacioneve që posedon emisioni Udhëve, hetimet në lidhjet me vrasjen e Oliver Ivanovićit që janë duke u zhvilluar si nga pala kosovare, ashtu edhe nga ekipi i pavarur i gazetarve hulumtues të produksionit serb Rikoshet, bazuar në dëshmitë e dëshmitarve, kanë arritur në përfundim se urdhërdhënësit e vrasjes e Ivanovićit janë në Beograd. Ekipi e misionit Udhëve ka siguruar informata në të cilat thuhet se i gjithë plani për eliminimin e Oliver Ivanovićit është organizuar nga shërbimet sekrete serbe në bashkëpunim të drejt për drejt me Milena Popovićin, gruaja me të cilën Ivanović bashkjetonte. Pjesë e këti plani ishte edhe Marko Gjuric, drejtori të ashtëquajtures Zyra për Kosovë me Tohi, zyrtar të lartë partis përparimtare serbe të presidentit Aleksandar Vučić, si dhe Zhelko Mitrović, pronar i TV Pink. Po në këtë televizion me 16 tetor të viti 2017, para se të mbashin zgjedhjet komunale, ishte transmituar një spot në të cilin Oliver Ivanović ishte paraqitur si bashkëpunëtor i shqiptarve dhe tradhtar serb. Dali je Ivanović u član porodice Volkswagen važniji od života člana porodice Šćepanović? Da li želimo da ovakvi ljudi zastupaju interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji? Da li želimo da nas vode ljudi kojima je više stalo do svog automobila nego do života svog sugrađanina? Nepošteni ljudi koji su izdali naše poverenje, ljudi koji imaju podršku Prištine. Pas vrasjes së Oliver Ivanovićit, Momčilo Trajković në një mbledhje të forumit nacional serb kishte kërkuar përgjigje se kush është autor i këtij spoti. Svako normalan čovjek bi pitao onog ko je to napravio, jesi ti normalan čovječe? Secili njeri normal do të shtron të pyetjen se a është normale të bësh një spot të tillë. Kjo nën kupton se në kokën e Oliverit është vnu plumbi. Për çka bëhet fjalë? Ma shpjegoni domethënien e këtij spoti. Tregomni ju se çfarë do thotë ky spot. A do të ma bëni dhe mua një spot të tillë? A duhet ta pres edhe unë një spot të tillë edhe për vete dhe a do të më shpallni tradhtar? Sipas këtij plani, Milena Popović dyshohet se ishte rekrutuar nga shërbimet sekrete serbe në kohën kur Oliver Ivanović po qëndronte në burgun e Mitrovicës. Shërbimet serbe kishte informuar për çdo lëvizje dhe aktivitet të Oliver Ivanovićit. Kjo konfirmohet me rastin e një takimi të Oliver Ivanovićit me udhëhecin e KFOR-it gjatë zgjedhjeve në Kosovë. Për habi, Milena Popović pas vrasjes së bashkëshortit u punësua në kabinetin e kryeministres serbe Ana Brnabić. Menjëherë pas punësimit të Milena Popovićit, presidenti serb Vučić bashkë me Milenën, Marko Gjuricin, vizituan vendin ku vra Oliver Ivanović. Kjo vizit kishte ngjallur reagimet tek familjarët e Oliver Ivanovićit dhe opinioni serb. Këtyre sulmeve, Milena Popović ju ishte përgjigjur në një nga televizionet serbe dhe në profilin e saj në Facebook.
Deo javnosti u Srbiji očekuje da ja ne treba da stanem u svoju državu i da ja možda treba da... Një pjesë e opinionit në Serbi presin që unë nuk duhet të qëndroj prapa shtetit tim, ndoshta duhet të qëndroj pas presidentit Kosovës dhe të shkoj me të, e të vendosi kur ora ndoshta të herë do të sulmohesha më pak. Kjo nuk ishte përplasja e vetme në mes të gruase Oliver Ivanovicit dhe familjes së tij. Avokati, njëherët nipi i Oliverit, Aleksander Ivanovic, thot që Oliveri kishte kërkuar mbrojtje nga shërbimi sekret BIA. Unë ja kisha shtu vetëm takimin tim me të në kafeteri tek tempulli i Shënsaves, pak para vrasjes, pas takimit në BIA ku kishte shkuar të kërkon të mbrojtje. Olje, pse e bën këtë? E di edhe vetë që nuk do të ketë asnjë efekt. E di, i kam njoftu të gjithë në Beograd, Prishtinë, por edhe të huajt. Nuk dua të thonë, nuk e kemi ditë nëse ndodhë ndonjë gjë. Të gjithë krejt i din. Por, gruaja e Oliverit, Milena Popovic, e kishte demantuar nipin e Oliver Ivanovicit. Oliveri kur nuk ka kërkuar nga askush mbrojtje, jo për vete, por as për familjen e tij me cilën ai jetoi në Kosovë. Për situatën në terren ju ka fol publikisht të gjithëve, këtë të gjithë e din. Ka luftuar me zemër dhe sinqerisht për atë që ka besuar. Por mbrojtje siguri kur nuk ka kërkuar nga askush. Në rast se do të kishte, sot ndoshta do të ishte gjallë. Presidenti Vučić e kishte par Oliver Ivanovicin si zërin më kritik në Kosovë dhe jo vetëm, kundër politikave të tij për të manipuluar me opinionin serb, duke luajtur me kartën e patriotizmit, lidhjet me Rusin dhe integrimeve europiane në të njëjtën kohë. Vučić, duke u friksuar se kjo mund t'ja rrezikon karrigen, kishte vendosur që përmes njerëzve të tij të besuar, Marko Djuric dhe shefit të BIA-s Bratislav Gašić, të zbatoj planin për eliminimin e Oliver Ivanovicit. Shërbimet sekrete serbe pas vrasjes së Oliver Ivanovicit përmes medjave që kanë në kontroll filluan fabrikimin e lajmeve duke propaganduar se prapa vrasjes së Ivanovicit qëndronte kryeparlamentari Kadri Veseli. Sipas propagandës serbe, Ivanovic kishte qenë dëshmitar i masakrës së tregut të Mitrovicës, ku me datën 13 mars 1999 nga një shpërthim kishin gjetur vdekjen 6 persona, ndërsa ishin plagosur rënd mbi 128 shqiptar të tjerë, në mesin e të cilve kishte fëmi, gra, pleqe të rinj. Si pas kësaj propagande, Ivanovic kinë se do dëshmonte kundër Kadri Veselit, të cilin mediat dhe propaganda serbe e ben përgjegjës për këtë masakrë. Ky lajm ishte publikuar në Ekspresin Serb për të pasuar në Serbski Telegraf, Kurir e Blitz, media këto të kontroluar nga Vučić e shërbimi sekret serb BIA. Ekipi e misionit Udhëve ka intervistuar disa të mbjetuar nga i rast, të cilët kanë rikujtuar se çfarë kishte ndodhur atë ditë. 1999, ora ka qenë 14:20, ishëm atë duke punuar në treg, edhe e kom dëgjuar krizmen. Asë nuk kom një kur farë fishlim, asë kur zosë kom një vëcë e kom dëgju krizmen kur ka kërsit edhe i mëro vetë për tuke. Kur i mëro vetë për tuke, e kom po më kishë pa, ma kishin pa hikë pucën pe kome edhe gjoku ka hum në kalan. Unë ka në kopë dë shqitë sa këto në trek gjelbër me trevis edhe më ka suën në spital në pjesën veriore, kom qëndruen një javë detë. Dhe me thona ditë je plagosë? Po a ditë e jem plagosë. Cëllën pjesë ke qeni plagosë? Komën e djathën për onë më ka pasfuhe. Për fatë, orështi më ka pështuhe. Esha duke punuar në tregun e Mitrovicës këtu, bashkë në këtë vendin këtu, esha one duke punuar. Atëherë ka ora 2:15-2:20, forcat paramilitare sërbe e kanë prun një mjeç për thys, sa që nga kalon nga ka plagos 128 vetë, mbi 128 jemi të plagosën, mbi 30 jemi invalid përjetëshëm që nga met, plus janë 6 viktima që i kanë vdekur këto. Ku e plagos? Unë jëmë plagosën në dorë, jëmë këtë pjesën këto, e kom qitu një pjesë, e kom gjishtë vogël këto, jëmë belë plus i kom dy copa shto. Të mbjetuarit e kësaj masakre thonë se i kanë parë portalet serbe, që edhe për këtë rast, po mundohen t'i fajsojnë shqiptarë. E media serbe me çdo kusht po mundohen që me thonë se edhe fajtorja në nalë ushtria shlimtare ku kom fajtore.
që ushtria shlimtore ka vëzë luftën për ju forcat serbe, sa ta kanë luftë pastrim etnik për Kosovës. Kanë përmenë edhe emna që janë? Po, kanë përmenë emna, kemi dëgju në përmes portale o serbe që kanë përmenë emna, ka dreve sejli me ushtrinë e vetë e ka bu këto, pa e nuk bjenë konsiderim. Ajo është rrenë propagandë e serbe. Se ky krim u krye nga forcat serbe si pas Fazliut, e tregon edhe tërheqja e serbëve nga tregu atë ditë kur ndodhi shpërthimi. Deri ka ora 11, kanë qenë edhe forcat serbe, policore, edhe kanë qenë inkasonta që kanë përnu tre, kanë qenë gatin, thëja gjithë kanë qenë serbë. Deri në atë ku, jenarë dhe kanë mlidhë dulin herët në për tregë, mas dite mon nuk ka qenë asë një, mas një mëjve, mas nuk ka qenë. Po në të njëjtën datë, kur kishtë ndodhur shpërthimin e tregon e Mitrovicës, kishin ndodhur edhe dy shpërthime në qytetin e Podujeves, ku si pasoj ishin vrarë tre shqiptarë dhe plagosur 30 të tjerë. Kjo ka në mëntume, me në njerës që kanë pas provoj, ajo për pas forcat serbe e kërkosh tjetër, e kanë marë, kanë mëntu ato, edhe në kanë pru kalablakon më të madhen kër ka qenë, atëherë në ka eksplodua, ja. E njëjti sen kanë ndodhur edhe në Podujev, njëjtën orë, njëjtën minutë, njëjtën kretë, edhe në Ferizaj e njëjta kanë ndodhur. Kjo konë e dirigjume. Por, si duket kjo propagandë e orkestruar nga shërbimet serbe në lidhje me shfajsimin e presidentit Vučić dhe akuzimin e palës kosovare, nuk ka rritur efektin e vetë, pra ndrimin e opinionit tek familjarët, bashkëpunëtorët e Ivanovićit dhe opinioni i gjerë serbë. U bie një në edhe profesional laçin. Ai është vrarë në mënyrë profesionale, para kësaj ishte krijuar një lloj atmosfere, një ambient negativ kur është në pyetje za etnica serbe dhe se ai mund t'i dëmtonte interesat e komunitetit serb. Kjo vinte nga Beogradi dhe nga të gjithë ata përfaqësues të komunitetit serb, të cilët përfaqësojnë interesat e Beogradit e të cilët janë thjesht janë të dërguar të Beogradit këtu në Kosovë. Por ai ka pasur shumë përvojë politike dhe ka pasur, si ta them, në kuptimin politik, ndikim. Fjala e tij ka qenë shumë interesante dhe fjala e tij ka qenë atraktive për të gjithë. Kur ai ka deklaruar diçka, më duhet ta pranoj se të gjithë janë interesuar se çfarë do të thoshte ai për mendimin e tij. Ky mendim i tij ka mundësi të ketë penguar dikujt, pasi që në këtë rast, kur mendohet për marrëveshje përfundimtare mes Beogradit dhe Prishtinës, ndoshta sjellja e tij, mendimet e tij, rrëfimi i tij mund ta kishin prishur marrëveshjen që do të duhej të arrije mes përfaqësuesve të Beogradit dhe Prishtinës. Aleksander Ivanovic, nipi të ndjerit Oliver Ivanovic, pas publikimeve të lajmeve të cilat fajsonin kryeparlamentarin Kadri Veseli për vrasjen e Oliverit, kishte reaguar në këtë mënyrë. Këtë gënjeshtër tani do ta sillin të orkestruar. Në Serbi nevojitet pak përvojë dhe aftësi që të mund të lexosh informacionet në hapësirën mediale dhe kur të arrihet kjo, atëherë është e lehtë të kuptosh se çka ka dashur shkruesi të thotë. Përveç lajmeve të publikuara në portalet serbe, në një pjesë të autostradës që kalon nëpër Beograd, ishte vendosur një billboard me një fotografi të Oliver Ivanovićit, në të cilin thuhej se Oliver Ivanovic është vrarë për shkak se do dëshmonte kundër Kadri Veselit. Por edhe për këtë billboard pati një përgjigje nga ana e familjarëve të Oliver Ivanovicit. Vëllau i Oliverit Miroslav Ivanovic kishte reaguar përmes një postimi në Facebook në të cilin thuhej: Oliver është vrarë për shkak të ftesës që të dëshmoj kundër Kadri Veselit. Kujt i ka ardhur kjo ide në mendje? Pse? Kush e ka urdhruar dhe paguar këtë? Si thot dikush, tani këtë tregim do ta kthej në të gjitha mediat. Do të shtoja edhe në billboardat pranë të gjitha reklamës. Që Oliver Ivanovic ka qenë penges për politikat e Aleksandar Vučićit, e thot edhe atë Sava Janić, i cili është i njohur për zërin kritik ndaj presidentit Vučić, dhe i cili edhe vetë si Oliveri është duke u sulmuar nga njerëzit e afërt dhe mediat që i kontrollon Vučić. Nëse disa serbë deri më tani nuk e kishin të qartë, tani më nuk mund të jetë e qartë pse është dashur të shkoj Oliver Ivanovici. Në këtë situatë tragjike, ai sigurisht nuk do të heshtte, vetëm trimërisht do të mbronte popullin e tij. Të gjithëve sot na mungon. Jam shumë i nderuar që ka qenë miku im. Profesor Milazim Krasniqi thot se për të gjithë ka qenë e qartë se Oliver Ivanovici ka qenë penges për presidentin serb Aleksandar Vučić.
Oliver Ivanovici me gjithë paullësit që ka po, që ka kanë karakterizuar biografinë e tij, ka qenë një lider serb I cili ka pas idenë me kriju një lëvizje autentike serbe. Pra, serbet më u përfaqësuan nga serbët e Kosovës dhe jo nga Beogradi. E dyta ka pas një ide që ka qenë më afërt me kishën ortodokse për mos ndarjen e Kosovës, si duket diken e ka pengu shumë ky angazhim I tij kundër ndarjes së Kosovës dhe po tham hetimet duhet të priten se s'kemi ç'i bëjmë. Por nëse vendoset në këtë kontekst të provokimeve serbe me murin, me trenin edhe me provokacionet e gjuriqit e kështu me radhë, duket që Ivanovici ka qenë një pengesë. Edhe nuk duhet harruar se për gjallje të ti, a I ka pas shumë probleme me Vučićin edhe me qeverinë serbe. Këta vazhdimisht e kanë akuzu për si pengesë edhe si tradhtar, ashtu që edhe nëse nuk e kanë ekzekutu, në fakt e kanë kriju kontekstin propagandistik për ta ekzekutu. Për vrasjen e Oliver Ivanovićit nuk u fajsua vetëm krye parlamentari Kadri Veseli, mediat serbe dhe personat e afert me shërbime ruse, për këtë vrasje ishin munduar të fajsonin edhe shërbimin sekret Amerikan CIA. Duke shtuar se e gjitha ishte përgaditur në bazën Amerikane Bond Steel. Pjesë e kësaj propagande serbe ishte edhe Leonid Savin, një ndër bardhësit e propagandës ruse, njëri I afërt I presidentit Putin dhe I shërbimeve inteligjente ruse. Shteti Serbisë, sikurse shumë vrasje të tjera, edhe vrasjen e Oliver Ivanovićit po vazhdon ta përdor politikisht duke u munduar ta njollos Kosovën. Propaganda serbe antishqiptare, pavarësisht këtyre fakteve, nuk ka të ndalur. Sipas njozve të rrethanave politike, në tre vitet e fundit me ardhjen e Vučićit në krye të Serbisë, ka një rritje të madhe. Eliminimi I kundërshtarve politik nga ana shtetit serb dhe tentimi që të njollosen dhe të fajsohen politikanët e Kosovës nuk është I vetmi mjet që po e përdor Serbia. Propaganda serbe në krye me ministrin e punëve të jashtme të Serbisë Ivica Dačić janë duke përdorur çdo mjet që të ndikojnë edhe në tërheqjen e njohjeve nga shtetet që e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. E ju të dashur shikues kaq për sonte për të informuar rreth temave të emisionit Udhëve pëlqeni faqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com ose na kontaktoni direkt në numrin 045 145 222. Ne do të jemi Udhëve.